Lidiana Prenga gjen dashurinë e saj në Kosovë, prandaj udhëton shpesh drejt këtij vendi. U gjet tashmë edhe arsyeja madhore dhe kryesore pse Lidiana Prenga udhëton kaq shpesh drejt Kosovës. Ajo e ka pranuar tashmë se udhëton për shkak se partneri i saj në jetën e përditshme është nga Kosova, pra djalë kosovar. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mund të themi që Lidiana Prenga tashmë mund të quhet nuse kosovare, por ajo është shprehur se është ende herët për ta thënë të fjalë kaq të madhe. Por ajo ka treguar se sa i përket jetës së saj, ndihet mjaft e lumtur në krahët e tij dhe ai e bën të plotësuar atë për çdo gjë.